ndoqëm së bashku një kronike cila kishte të bëj me një donacion humanitar, me një donacion të madhë të themi, sepse shtëpi të ndërtosh për dikë është një gjë në të vërtetë e madhe dhe prek zemrat e të gjithëve. Sigurisht në këtë donacion, siç përmenda në fillim, ka pasur gisht edhe organizata humanitare e Kalliri i Mirësisë, i cili aktivitet nuk është i parë as i fundit besoj për këtë organizatë, meqë kanë bërë aksione të këtilla në vazhdimsi tashmë disa vite. Unë sot kam të ftuar në studio kryetarin e kësaj organizate, i cili do të na flet për javën e jetimit, një fushatë e cila po zhvillohet tani dhe zhvillohet çdo vit, e më detajisht do të na thotë ai vetë me çfarë ka të bëjë. Mirëse erdhë zotri Rufat në Pastel. Mirësi u gjetëm, ju falenderojmë për mundësi që na dhatë që të jemi sot bashkarisht këtu dhe opinionin e gjerëta informojmë me këtë fushat që është duke realizuar organizata humanitare Kalliri i Mirësisë për herë të 7 me radhë. Si që thash, nuk është aksioni i parë, nuk është organizimi i parë që ju ndihmoni, mi po më konkretisht me qëfar ka të bëj kjo java e jetimit? Java e jetimit është një aktivitet që vjen si rezultat i projekteve dhe hartimi, do të thotë planit tonë vjetor, i cili në një mënyrë është pjesë e aktiviteteve që realizohen me jetimet, nga se përkujdesja dhe mbështetja e jetimve në organizatën humanitare Kalliri i Mirësisë zë një vend të veçantë dhe ka një fokus të madh. Dhe pothuajse pjesa dërmuese e aktiviteteve që realizohen në kuadër të Kallirit të Mirësisë janë aktivitete për mbështetjen e kësaj kategorie të fëmijëve, nga se kjo kategori e fëmijëve është një kategori që ka nevojë për një përkujdesje të veçantë, për gdhëlje të veçantë, ka nevojë për mbështetje, nga se jetimet në çdo shoqëri ku mbështeten dhe motivohen mund të arrijnë suksese të mëdha dhe të bëhen njerëz të dobishëm, dhe në çdo shoqëri ku ata anashkalohen dhe keq përdoren dhe abuzohen mund të bëhen edhe faktor për kriminalitet, mund të bëhen faktor për ndoshta probleme të ndryshme të cilat mund të i kushtojnë shumë shoqërive të ndryshme. Duke u nisur nga kjo, një nga fushatat që realizon Kalliri i Mirësisë është edhe java e jetimit. Fushat kjo e cila ka për qëllim të sensibilizon opinionin e gjërë, ka për qëllim që të i tubon organizatat si motra që bashkëpunojnë me jetimet në rajon, në Balkan, dhe njëherit të i njofton këta fëmi me zvete, po nga nga tjetër edhe institucionet, qofshin ato lokale, apo edhe qendrore, po edhe afaristët, të i njoftojnë me kërkesa dhe vështirësit me të cilët balafaqohen këta fëmijë. Dhe ashtu si që përmendëm, kjo është radha e 7 që organizojmë këtë fushat dhe ne vetëm se jemi tani në ditën e dytë, ku vetëm se po realizohet, do në thotë, pjesët e para të kësaj fushate, kurse kjo do të vazhdojnë deri të dielën, ku do të përfundon qëndrimi i miqve dhe musafirve nga jashtë, kurse ne do të vazhdojmë me takime që do të realizojmë institucionet të ndryshme në shtet, me afarist, me komuna, për të i paraqitur nevojat e tyre, për të vendosur urat të bashkëpunimit, për të shikuar mundësit që jetimet në mënyrë sa më të lehtë të arrijnë deri te ndihma e institucioneve, qofshin ato qendrore apo lokale, po pse jo edhe të afaristëve që realisht kanë dëshirë të mbështesin. Çfarë aktivitetesh më konkretisht ngërthen java e jetimit? Java e jetimit në vete ngërthen disa aktivitete me karakterit të ndryshme. Para bëhet hapja solemne në objektet e Kallirit të Mirësisë, më pastaj si zakonisht janë vizituar disa komuna dhe bëhet edhe vizita e monumenteve më të dalluara historike dhe qendrave rekreative në vend. Vizitohen qytetet të ndryshme, Tetova, Gostivari, Kërçova, Struga, Ohri, duke u ndalur në vendet më të dalluara si monumente të ndryshme dhe kret në fund do në thotë viteve të kaluara kemi bërë edhe dy koncerte humanitare në Shkup dhe në Kërçov. Këtë vit do të bëhet manifestimi qendror në Shkup dhe aty do në thotë faktikisht pothuajse do të dhurohen edhe disa dhurata speciale që janë përgatitur për jetimet, nga se organizata humanitare Kalliri i Mirësisë i beson një realiteti se jetimet, po edhe nevojtarët, skamnorët, nuk kanë nevojë që të u zgjidhin vetëm se problemet aktuale të tyre, por kanë nevojë që të mbështeten, të aftësohen për të i ballafaquar, për të u ballafaquar me vështirësitë e jetës dhe për të qenë të aftë të pavarësohen në jetën e tyre për më tutje.
Zotri Rufat, këtë vit, themin në fakt, gjatë këtyre aktiviteteve, sa fëmi janë pjesëmarrës, sa kanë shkuar në për ekskurzione, a bëjt fjalëve për fëmi të moshave madhore, apo edhe për më të mëdhenj? Fëmi të cilët marrin pjesë në karavanin e vizitave në qytetet e ndryshme, numri atyre me kujdestarët e tyre është 60, po thuese, kurse ata të cilët përfitojnë nga aktivitetet e ndryshme, do të kalon numrin mbi 250 fëmi. Tani, në kuadër të këtyre aktiviteteve që po i bëni për javën e jetimit, janë edhe dhurimi apo donimi 220 laptopove, që janë me të vërtet njafë me vlerë nga që laptopi duhet gjdo nëzënësi, gjdo studenti në punët e përdiqme të themi. Po, këtu është edhe poenta e shpërndarjes e laptopove, ne mendojmë që jetojmë në kohën kur fëmijët e jetim, sikur se dhe fëmijët tjerë, duhet të kenë mundësin për të komunikuar, duhet të kenë mundësin për të ukyqur në botën virtuale, për të përfituar nga dobi që i ofron, do në tëtë, IT-ja dhe globalizimi dhe për të qenë në gjendje që të përfitojnë nga rastet të cilet mund të jepen. Duhet ne për të i aftësuar për një gjëtë atyle, këtë vit kemi filluar dhe një projekt për aftësimin e fëmijëve, grupi i parë është prej 35 jetim, të cilet vijojnë trajnimet dhe kurset në Digital School, ku bëhet edhe aftësimi i tyre për përdorimin e IT-s dhe njëherit për programime, dhe besojmë që kjo është një gjë më atraktive për jetimit, është më bashkohore, dhe aftësimi i tyre për drejt përdorimin e IT-s dhe, do në të faktikisht, botës digitale, pa dishim se ju hap horizonte dhe mundësi të mëdha, për të u pavarësuar ndoshta qofta në aspektin material, po edhe për të aftësuar në aspektin shkencor, dhe duke unisur nga kjo, ne mendojmë se sot përdorimi i internetit, laptopit, është edhe në realitet një aftësi pa të cilë nuk mund të zhvillohet dhe nuk mund të parashikohet një iri i kohës sonë. Sigurisht, ju me ndoni drejt me që ta është digitalizimi, si që thoni, është bërë pjesë e jona, rjetet sociale edhe interneti. Po si do të bëhet shpërndarja e këtyre laptopove, e keni menduar kur do të bëhet? Besoj nesër fillon shpërndarja? Po, shpërndarja do të bëhet në këtë manifestimin qendrori, cili do të mbahet në Teatrin Kombëtar Maqedonas, me fillim në ora 18:30 minuta, pas një programi kultura artistik, realisht do të bëhet edhe shpërndarja e laptopove për fëmijët të cilët janë të regjistruar pranë shoqatës humanitare Kallir Mirësisë dhe njëherit edhe për ata fëmijë të cilët në kanë nderuar me ardhjën e tyre nga Shqipëria, Kosova, Sanxhaku dhe nga Lugina e Preshevës, që të gjithë këta fëmijë do të kenë rastin që të marrin nga një laptop të ri, që ne shpresojmë që të jetë në shërbim të tyre dhe të mundësën atyre që sa më letë të arsimohen, të aftësohen dhe të komunikojnë me botën e gjerë. Sa fëmi më sakt janë të regjistruar të ju si organizat? Ne si organizat... Apo rritet ai numër? Pa dyshim, numëri rritet në vazhdimësi se gjithëherë kur ndodhin fatkeqësitë ndryshme apo edhe vdekje të natyrshme, dyert tona të organizatës janë të hapura për të bërë regjistrimin e fëmijëve të ri dhe më pastaj për të procesuar dhe për të kërkuar donator të mundshëm. Numëri i ndihmave që jepen, do të thotë kalon mbi 900 jetim që marrin, do të thotë ndihma permanente, nëse nuk ka ndonjë farlloj procedure që ndoshta mund të avanon atë ndihmë që parashifet të ujepet atyre. Ju bashkëpunoni edhe me organizata tjera, sigurisht, tani kush po ndihmon në dhurimin e këtyre 220 laptop? Pa dyshim, për të realizuar një projekt të tillë që ka dhe koston e vetë, ne kemi partnerët tanë që kanë ndihmuar, por pa dyshim duhet i falenderojmë edhe donatorët e mbrëmshëm të cilët participuan që të bëjmë, të ofrojmë një gëzim, të dhurojmë një mirësi fëmijëve jetim. Zotri Rufate, ne ndoqëm një kronik në fillim që kishte të bëj me dhurimin e një qelsi të një familje të cilë të gëzuam pa mas. Tani është shtëpia e fundit në të cilë një temë keni kooperuar me donatorët. A keni para parta është të shpejti ndo një aktivitet të këtil, ndo një dhurim shtëpije, ose në qëfar do qoftë ndo një projekt tjetër pas javës e jetimit? Pa dyshim, projektet organizatës humanitare Kalliri Mirësisë vazhdojnë në mënyrë permanente dhe ajo që punojmë ne është që të i përmbushim nevojat e tyre
më themelore të cilët i kanë, duke pat parasysh se jemi në sezonën e dimrit, aktiviteti më madhor në të cilin do të fokusohemi pas fushatës java e jetimit do të jetë, do të thotë një fushatë e re për, do të thotë që do t'i dedikohet ndihmave më themelore që i nevojiten familjeve skamnor, rasteve sociale dhe jetimve, ato janë, do të thotë përgatitja për dimër, siç janë drujt, veshmbathja, po pse jo edhe pakot ushqimore, nga se dimri si sezon është pothuajse më i rëndë për këto shtresa dhe ne mundohemi që në këtë sezon të jemi më pranë atyre. Vjet sa për ilustrim do të tregojmë se numri familjeve të cilët kanë përfituar nga drujt që janë ndarë apo nga pakot ushqimore dhe qevet ka kaluar mbi 300 e dishka familje dhe ne mendojmë që edhe këtë vit të kemi një ndihmë që do të dedikohet për këta, apo dyshim jemi duke punuar që edhe kërkesat të cilat vijnë dhe na drejtohen për përmbushjen e një dëshire dhe një andre të familjeve që nuk kanë kulm mbi kokë të i realizojmë. Kërkesat kemi dërguar tek donatorët e ndryshëm dhe partnerët tanë, shpresojmë që të kemi edhe përgjigje nga ana atyre dhe të ua realizojmë ëndrat atyre që me të vërtetë kanë nevojë për një vendbanim solid. Kur jemi këtu, zotri Rufat, apo shtohet numri atyre që dhurojnë, i them donatorëve, njerëzve zemër mirë të cilët kanë, se shumica kanë, po disa dhe nuk japin, disa japin, a ka më shumë që trokasin në derën tuaj për të dhënë diçka ndoshta për të ndihmuar një familjeje? Pa dyshim, numri i atyre që janë të gatshëm për të ndihmuar dhe barti një shpirt human është i madh në popullatën tonë, nga se popullata jonë ka vlerat e ngulitura në personalitetin e vetë, bujarin dhe ndihmë solidaritetin dhe kjo pa dyshim se vjen në shprehje çdo herë kur paraqiten nevojat të ndryshme, të shumë janë ata të cilët bashkëpunojnë me shoqatën humanitare Kalliri i Mirësisë, qoftë për ndërtimin e shtëpive, qoftë për veshmbathje, qoftë edhe për përmbushjen e nevojave të ndryshme të cilët i kanë jetimët dhe skamnorët, dhe numri i tyre është në rritje të sipër, por ne nga ana tjetër mundohemi që jo e tëra bara të mbetet mbi afaristët dhe donatorët e mbrëmshëm. Kemi një partneritet dhe një rrjet të partnerëve edhe në lindje, perëndim dhe më gjëra, me të cilët mundohemi që të realizojmë projekte edhe më kapitale, të cilët do të jenë në dobi edhe të shoqërisë, jo vetëm se të skamnorëve dhe jetimëve, nga se kohës së kaluar kemi pasur edhe disa projekte të karakterit arsimor apo tjera të karakterit shëndetësor, ku kemi intervenuar apo ofruar ndihmat e tona edhe në për spitalet e ndryshme, po kemi bërë edhe renovimin dhe pajisjen e shkollave me mjete dhe interjer të nevojshëm për realizimin e një procesi arsimor sa më kualitativ. Dhe këtu nuk ndalen aktivitetet tona, ne mundohemi që edhe më tutje, do të vendosim urat të bashkëpunimit me të gjitha ato organizata si motra të ngjashme që veprojnë në rajon dhe më gjërë për të ndihmuar shoqërinë tonë dhe për të zhvilluar mundësitë e edukimit, po pse jo edhe shëndetësisë, por pa i anashkaluar individet dhe shtresat më të nevojshme për përkujdesje, ato janë jetimet dhe rastet sociale. Të të Rufat, ju faleminderit për këto informacione që promovuat ne edhe javën e jetimit. Besoj nesër mund të vinë edhe qytetarë të tjerë të cilët po na ndjekin për të ndjekur manifestimin qendror. Padyshim ata janë të mirëseardhur dhe ne shpresojmë që do të ndajnë gëzimin së bashku me fëmijët jetim të cilët do të kalojnë në një ambient të bukur dhe do të jenë të mirëseardhur për, do të thotë, për të pa një manifestim që me të vërtet demonstron shpirtin human, bujar, solidar që ka popullata jonë dhe që në një mënyrë në besim të tyre organizata humanitare Kalliri i Mirësisë mundohet t'i ofron nevojtarëve dhe skamnorëve me fokus të veçantë jetimve. Ju falënderit edhe njerë, ju falënderoj edhe unë personalisht për këto aktivitete humanitare që i bënim. Edhe ne ju falënderojmë juve që bashkëpunoni me ne dhe ne jepni rastin dhe ndjekni aktivitete që i realizojmë dhe njoftoni opinionin e gjërë me punën që bën organizata. Gjithnjë, falënderit edhe njerë, miqtë të dashur, ishte kjo biseda që zhvillua me kryetarin e organizatës humanitare Kalliri i Mirësisë. Pas blokut të marketingut, me ne në studio do të jenë regjisori Besforti Drizi dhe aktori Flakron Aliu për të folur për raportin Teatr Fëmijë.